Ambasadori i shteteve të bashkuara ta Amerikës në Kosovë, Gjefri Hovenjer, ka dënuar ashë për surmet e dhunshme ndaj i pjestarve të këforit, ndërsa ka dënuar gjithashtu edhe për përdorim në mjetëve shpërthyese kunder trupave të këforit. Shëbaja dënon fuqishëm veprimet e dhunshme të protestuësve në zveçan sot, përfshirë përdorimin e mjetëve shpërthyese kundër trupave të këforit që synojnë të mbajnë pachen. Ne ri përsërisim për një ndalim të menjerë të dhunës apo veprimeve që ndezin tensione e promovojnë dhunë ka shkruar Hovener në rrjetin e tij Social Twitter. Këso sulmën dakfortit i donuaj edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jorrd Rode. Ai ka thënë se dhuna duhet ndaluar menjëherë dhe se duhet ulur tensionet.